أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. وجلال në këtë zonë jemi rritë ne dhe gjitha ta që e njohin Gjelal Kaloshi. Por kur ka fillu udhëtimi jatë me leximin e Kur'anit? Fillimi jonë me leximin e Kur'anit është që nga vegjëlia, që nga fëmeria, do në thotë kur kemi qenë 6 vjetë, kemi fillu me mësu leximin e Kur'anit në fshatin tonë, në vendlinjen tonë, tek hoxha i mirë shumë, hoxha Hafiz Jahja, që vjen nga Maqedonia, dhe ai ka fillu të më thanë me nëjë mësu leximin e Kur'anit, diku vitet 78, ashtu, edhe aty kemi fillu të më thanë leximin e Kur'anit. Ne vim nga komuna e Hanit e Lezit, nga fshati Gorantz, është 6 km prej Hanit e Lezit, dhe aty, do më thanë, gjamia e fshatit ka qenë, aty kemi fillu së bashku me talebet, ose me nxënësat e mektebit, dhe aty kemi fillu, do më thanë, me mësu leximin e Kur'anit. Kush ishte ai pari cili tha ty se ti mund t'ja dalësh, pra, në zërin të? Është interesant, në atë kohë ishte pak sa vështirë, sepse ishte regjimi i tillë ose sistemi ishte i tillë që na pengonin që të mësonin në xhami tek hoxha, por u kërku që të bëjmë një test, të bëjmë në dyku në një komision, dhe hoxha mor iniciativën dhe shkojmë, domethënë, së bashku edhe unë si fëmijë me të, shkuam në Ferizaj. Në Ferizaj në atë kohë, do të thotë, tek Mulla Ademi, që përshëndes dhe dua shumë, Zoti inshallah i jep jetë të gjatë dhe ruajt. Ai na ka pranuar në Këshillin e Bashkisë Islame të Ferizajit, të aso kohë, dhe kemi bënë, domethënë, një test aty dhe kam lexuar unë Kur'an përpara një komisionit aty së bashku edhe me hoxhën, po edhe me prindin tim rahimahullah, Zoti mëshiroft inshallah. Dhe aty do të thotë është vlerësuar leximi jonë i Kur'anit që edhe është vlerësu puna e ati hoxhës, dhe të thotë që ka bën një punë shumë të madhe, kështu që mu është siel një Kur'an i madhë, unë dhe si fmi i vogël, atë Kur'anin e madhë më nëzise ma isha ndorë. Dhe Mulla Ademi, dhe të thotë, e ka vlerësu leximin tonë dhe i ka thënë hoxhës, dhe i ka dhënë një vërtetim, apo si të them një mirënjohje ashtu, dhe i ka thënë që të vazhdosh me këtë punë shumë të mirë, dhe tjetra që vlen të theksohet është se Mulla Ademi mu që atëherë më dha një kaset, një shirit, të, i kemi thonë një përpara magnetofon. Po, i kemi, dhe atë kaset më dha, ajo kaset më kujtohë si sot është e një ledzuasit të mirë njohur në bot, e i cilë është mëj mirë në bot, është Sheikh Abdul Basit Muhammed Abdul Samet, dhe ka zë të bukur shumaj, edhe tash dhaj ka ndru jetë natyrisht. Po, unë inspirova dhe më thonë prej Sheikh Abdul Basit dhe atë kaset e pata mësu ma, dhe më thonë, në detaje komplet. Po ja vlenë të theksot edhe diçka aj më shpërbleu mu. Jo vetëm me kasetën, po më shpërbleu edhe me nimi banka. Në atë kohë, tasaj kohë, nimi banka ishin vlerë shumë e madhe. Dhe unë atë hoxh e kam në shpirt edhe në zemrë dhe mbaj. Natyrisht, kjo distanca e jetës tonë që qëndrojmë largë, do shta ka bët vetën, por si do shtjetë, ajo është edhe mbetet në shpirt dhe në zemrën tonë Mulla Ademi. Në cilën vit shkove në medrese? Po, pastaj kishim dy varianta, do të thotë, unë kisha dëshirë të shkoj në medrese, po ishte problem se apo pranohemi, a nuk po pranohemi, sepse ishte konkurenca dhe kishte njerëz që shkonin shumë në medrese. Dhe menduam o të vazhdojmë me farmacinë, o të vazhdojmë me medresen. Po të deshti Zoti Gjeleshanu, o dhe vazhdojmë, dhe më thanë, me shkollën fetare, medresen.
Në madrese u pranuam në atë kohë në vitin 86, 1986, dhe vazhduam deri në vitin 1990. Ato janë ditët më të mira, më të bukura të cilat unë i kam përjetuar atje dhe i falenderoj të gjithë. Zoti inshallah i shpërblen të gjithë ata njerëz, profesorët e mi. Në veçanti në madrese unë kam kaluar ditë shumë të bukura që janë të papërsëritshme. Dhe kemi fillu pastaj vitin e parë, kemi fillu edhe me leximin e Kur'anit atje, sepse ishim pak sa të përgatitur. Ishte për mua vërtet një privilegj, ishte një kënaqësi, po ishte edhe një nder për mua që na bënin ata, jo vetëm ata nga medreseja, por edhe imamat të cilët ishin jashtë medreses. Do të thonë vlen të theksohet, ishte hoxha i ndjerë Mulla Mustafa Dreshulli, edhe hoxhallar tjerë të cilët na merrnin neve dhe shkonin nëpër takime, nëpër ishin tubime, manifestime të ndryshme. Dhe ka qenë njëri prej manifestimeve të cilët është organizuar nga medresa, nëse mund ta them, është organizuar prej medresës një autobus, kanë zgjedhur disa talebe, domethënë prej medreses, dhe kemi shkuar për ta vizituar medresen e Shkupit. Kur kemi shkuar në atë kohë gjatë rrugës, do të thotë, është kërku për një shoku tim i cili është prapë ndjer, është hoxha Kasim Efendi Gërguri, rahimahullah, Allah mëshiroft, ka kërkuar nga profesori dhe kujdestari i klasës sonë, tashmë muftiu i Republikës Kosovës, Naim Efendi Tërnava, të cilin e përshëndesim shumë, dhe ka kërku prej ti që unë të lexoj Kur'an në autobus, dhe kam lexu Kur'an në autobus, dhe muftiu, do më thonë, është këthy drejt kështu dhe ka thonë, ti do të lexosh, ka thonë, Kur'an në medrese, të Shkupit, ti do të përfasosh në medresen e Prishtinës, do më thonë, në Shkup atje, dhe kështu edhe ndodhi, shkuam do më thonë në medrese dhe lexuam atje dhe unë undiva shumë i knaqën. Pastaj ka fillu, ka vazhdu kjo do më thonë deri edhe në përfundim të medreses do më thonë me programe. Njihesh pra si një ndër lexues të njohur do të thotë në Ballkan. Cila ka qenë gara e parë që ke marrë pjesë që ke përfaqësuar Kosovën? Garat e para të cilat neve na kanë motivuar dhe na kanë stimuluar kanë qenë përgatitjet tona të cilat na i kanë bërë që nga medresja ish drejtori i medreses Rasul Efendi Rexhepi, po ashtu edhe Qazim Efendi Qazimi, domethënë që na kanë para përgatit dhe kemi shku në ish Jugoslavi atëherë, në Zagreb, në atë kohë, domethënë në vitet 88-89 kështu. Kemi marrë pjesë në garat në Zagreb dhe kemi qenë, falë Zotit, edhe fituasi i çmimit, dhe më thonë edhe... Ne kemi përfaqësu medresen e Kosovës, dhe më thonë, po, Kosovën kemi përfaqësu atëherë, por ishte gara në nivel Jugoslav, dhe më thonë në nivel të ish... Po, sistemet atëherë shumë, po, dhe kemi pas, dhe më thonë, Zotit në kanë diruar neve, dhe më thonë, matë vend, edhe pas taj, dhe më thonë, kemi shkua dhe kemi... Edhe gara tjera, dhe më thonë, nëse mund të them. Ne kemi marrë prej garave të para të mëdha, dhe më thonë, kemi marrë pjesë në Mekke. Po në Mekke kemi marrë pjesë në garat e Kurani Kerimit. Vitin 89, po, 89. Por arsye se unë si i ri, aso kohë kam mënduar që një prej lexuesve më të mëdhej të botës do tjetë aty. Kështu s'po ku kam mendu kur kam shku nga Kosova, por nuk deshti Zoti ashtu se vitin 88 ndërrojet lexuesi më i mirë i botës, Abdul Basiti, Sheikh Abdul Basit, Muhammad Abdul Samad, dhe ne morëm pjesën të të vitin 89 në Mekke, në gara, dhe kemi qenë, dhe ma thani, jashtëzakonisht knaqën dhe kemi kaluar shumë mirë. Pastaj gara tjera të cilat kemi morë pjesë, që ja vlen me përmend, dhe ma thani, prej ndërkomtareve, dhe ma thani, ka qenë gara të cilat kemi morë pjesë në Malajzi, dhe jemi radhitur, dhe ma thani, nga 10 të para atje, dhe të në Malajzi, në atë ku. Kjo ka qenë vitin 2005-2006, nëse nuk gabohem. Pastaj, ti them, ti quaj gara, ndoshta gara jo, por mund të them kështu programe ndërkombëtare, të cilët ne kemi marrë pjesë, dhe më thonë, kështu në Evropë, kemi marrë pjesë në Turqi, kemi marrë pjesë në vendet e ndryshme të botës, por edhe më largë, ndoshta edhe në Brazil, po, në Brazil atje, pastaj... Ka qenë një konferencë, dhe më thonë, një konferencë e madhe për Amerikën Latina atje, edhe... Po, kemi marrë pjesë duke falendëruar edhe mikun tim shumë të ndëruar Rëmzi e Jupin, i cili ka qenë edhe bashkë me neve, edhe
edhe një prej iniciatorëve, domethënë ka qenë. Kështu që programet e tjera të cilat ne marrim pjesë atje janë kryesisht domethënë që organizohen nga Turqit. Leximet më të shpeshta të cilët i kam pasur unë, domethënë që kam qenë prezant me të, është doktor Ahmed Nuaina. Ai është edhe sot është gjallë në Egjipt dhe llogaritet një prej lexuesve më të bukur të Kuranit Kerimit në botë. Pastaj kemi marr pjesë në disa programe po ashtu edhe me lexues të mëdhaj të Egjiptit, sepse ata shquhen edhe njihen si lexues më të bukur, domethënë në botë, është Tablawi, Mahmud Tablawi, Sheikh Mahmud Tablawi, është Ahmed Ruzeiqi, është Raghi Mustafa Ghalwash, domethënë janë disa kurra të cilët lexues, të cilët ne kemi marr pjesë domethënë bashk me ta. Ti të zgjon mundësia për me lexuar para ndonjë personaliteti që ja vlen të përmendem? Po, bo është dhënë mundësia, si për shembull, të përmend një personalitet i cili është mjashtë zakonisht i madh, mos është dhënë mundësia që të lexoj, domethënë para tash presidentit të Republikës së Turqisë, Recep Tayyip Erdogan, i cili kemi pas një program, do të thotë në Zvicër, së bashku me te. Po pastaj mos është dhënë rasti, domethënë edhe para profesorit të tij, të në thotë të ndjerit doktor Nezhmedin Erbakan, a i ka qenë në Medine, në Arabinë Saudite, kemi marë pjesë të më thonë zbashku me te, pasta i edhe para personaliteteve të më thonë tjera, ka qenë ambasador të botës të më thonë të ndryshëm të cilët vinë, edhe politikan njerës kështu ndryshëm, profileve të ndryshme. بسم الله الرحمن الرحيم ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم صدق الله العظيم الفاتحة Ho Gjelal, duhen 20 vite për ta krijuar emrin e mirë dhe vetëm 5 minuta për ta shkatruar atë. Ç'a mendon ti? Fillimisht të punosh në këtë drejtim dhe natyrisht të ndjekësh rrugën e Zotit dhe rrugën e Kuranit Kerimit është sfidë, por është edhe krenari, është edhe kënaqësi.
dhe gjithë këtë punë të cilën ne kemi bërë gjatë tërë kësaj kohës, kemi investuar kohë në kushtuar librit e Zotit Gjellëshanuhu, është për të ngritur themelet e shëndosha të jetës sonë dhe për të krijuar një jetë e cila vërtet na ofron Kurani Kerimi jetë shëndosh dhe natyrisht që edhe për një kohë shumë të shkurt njeriu mund ta prish atë. Hoxhelal, çfarë të ka bën një jetë që ti jesh stabil për ta përcjell fjalën e Zotit me zërin tënd të bukur dhe ëmbël çeki? Ajo që më ka bërë mua përshtypje në jetën time është natyrisht se burojmë prej një familjes muslimane dhe natyrisht kemi ndjek ata të cilët janë lexues të mëdhaj të botës, kemi ndjek ata dhe kemi përcjell domethënë fjalën e Zotit Gjellëshanu në jetën tonë dhe jemi munduar ta zbatojmë dhe jemi munduar edhe së bashku me familjen tonë, do të thotë të jetojmë edhe me librin e Zotit Gjellëshanu, sepse për neve është edhe jetë, është libri i Allahut dhe kështu ka vazhduar do të thotë jeta jonë në përgjithësi. Hoxhelal, cili ka qenë roli dikur i imamit në diaspor dhe cili është roli i ti sot në diaspor, pra në xhamiat ku punojnë imamet, edhe ju si imam që jeni atje? Diaspora tash dalon prej diasporës së mëhershme. Natyrisht në fillim të viteve 69-70 kur njerëzit kanë dalë prej vendit tonë dhe kanë shkuar në Evropë ose në diaspor, nuk ka qenë kjo klim ose nuk ka qenë kjo jetë e organizuar në këtë formë, sepse atëherë do të thotë ke bujtin të njëhesh xhamit në Gishta, ndërsa sot xhami ketë mjaftueshme, alhamdulillah. Sot veprojnë imamat shumë në Evropë, punojnë shumë në Evropë. Nga cilë vit jeti? Unë jam në Evropë, jam që nga viti 95-të, 1995, shërbem ne si imam në xhamin tonë, në qendrën tonë islame, e që quhet qendra islame, dhe më thanë, shqiptare, Asr, në qytetin e Ingolstadtit. Qyteti Ingolstadtit është një qytet, dhe më thanë, ku njifet edhe në përmjet fabrikës e Audis, po është edhe qytet universitar, edhe është qyteti kulturës, po, është në periferit të qytetit e madhë të Münchenit, ku ne jemi që nga vitet 95 thash edhe një herë dhe kemi popullin ton, xhamatin ton që frekuentojnë xhamin, domethënë prej vendeve të ndryshme, vijnë prej Kosovës, vijnë prej Maqedonisë, vijnë prej Preshevës, edhe vijnë prej Shqipërisë dhe kemi edhe komunitete të tjera, domethënë kemi edhe arab që vijnë, por aty zhvillojmë aktivitetet tona, do të thotë kuptohet kohët e namazit që falen në xhami aty për çdo ditë dhe ditëve të gjumas, të më thonë, frekuentojnë njërës më shumë aty, pastaj kemi student, të më thonë, nxansa, talebe të cilët mësojnë aty dhe aktivitetet. Gjithë ata mësojnë në gjuhën Shqipe? Ata mësojnë të gjithë në gjuhën Shqipe, dhe kjo është më rëndësi shumë, por ka dhe gjami tjera, dhe në thotë, në Gjermani, të cilët kanë edhe mësim plotësues të gjuhës Shqipe, dhe që është më rëndësi. Ju si imam dhe imamat të tjerë, përveç roli që i luni si imam në gjami, pra obligimi që i keni në gjami, role tjera do thot në komunitetet ku janë shqiptare, çfar roli keni ju tjetër? Roli jonë, do më thonë, në gjamit e tjera, kur bashkëpunojmë, do më thonë, Gjermania, po flasë për Gjermani, sepse jam në Gjermani, Gjermania, do më thonë, ka afërsisht në binicin gjami shqiptare, e që ka edhe unioni i qendrave islame, që është në Gjermani e që i ka dëmë thot nën ombrellën e saj, dëmë thot i ka afërsisht dëmë thot i ka një qenë gjami dhe në këto gjami dëmë thot thashë edhe njëherë zhvillohen aktivitetet të ndryshme me imam shqiptar dhe janë prej qendrave kryesore të shqiptarëve të cilët i frekuentojnë shqiptarët në përgjithësi në Gjermani. Dhe 100 gjami, dhe më thot, janë me numër, si cila gjami, dhe më thot, i ka, mësë paku i ka 200-300, dhe më thot, njerës, e mësë shumë t'i ka dhe mbinimi njerës. Përveç vlerave fetare, në këto gjamia ruhën dhe vlerat këmtare.
Po, në këto xhami, në këto qendra islame, do më thanë, në Gjermani, organizohen programet të ndryshme, qofta jo fetare, po qofta dhe jo komptare, që i ruinë vlerat tonë komptare, me organizimet të ndryshme, qofta jo për festën e flamurit, qofta për festat e tjera të cilët janë komptare, dhe me profilat të ndryshme, do më thanë, të njerëzve të cilët vijnë prej vendlindjes, po në bashkëpunim gjithmonë edhe me xhamatin, me njerëzit tonë atje në diasporë. Sa interesohen imamët dhe xhamit për të ruajtur edhe gjuhën shqipe atje? Keni programe? Po, një prej pikave kryesore do të thotë është që duhet të tentojmë që të lidhim më shumë të kemë marrëdhënie më shumë edhe me vendlindjen, domethënë edhe me ministritë të cilët janë këtu në vendlindjen tonë, që të bashkëpunojmë edhe më tepër në lidhje me ruajtjen e gjuhës shqipe, sepse interesi njerëzve atje është i madh për të mësuar gjuhën shqipe, e ne nuk guxojmë asnjëherë që të orientohemi ka asimilimi ose të harrojmë gjuhën tonë të shtrenjtë e të bukur që është gjuha shqipe. Hoxhilal, i kam disa pyetje të shkurta, e të ftoj të afrohesh tek unë që ti marrë dhe disa përgjigje prej teje. Hoxh, Kurani për ty është? Kurani për mu është jetë. Sa të mungon vendlindja? Shumë. Cili hoxh shqiptar e dëgjon edhe sot? Hoxh shqiptar që e dua, është hoxha im i cili më ka mësuar në fillim. Në fillim. Cili është lexuesi i Kuranit në botë më i dashuri për ty? Lexuesi i Kuranit më i dashur në botë për mua është Abdul Basit Muhammad Abdul Samad. Të kujtohet titulli i parë i hutbes që e ke mbajt? Hutbja e parë që kam mbajtur për mua ka qenë fjala devotshmëri që spjegon Omeri ibn Khattabi, radiallahu anhu. Fama për ty është sprov apo dhunti? Të dyjat. Të dyjat. Cilë është një ajet kuranor i fjales Allah Gjellë Ta'ala që është këshil për ty që e merë në jetën tante? Wal Asr, surat Al Asr. Pasha kohën. Pasha kohën. Faleminderit që ishe pjesë e profilit. Faleminderit të dhjuve.